Mirëmbrëma të nderuar teleshikues të Adria Sport, ja ku jemi sërish së bashku në këtë mbrëmje për të diskutuar rreth futbollit dhe temave të ndryshme për sa i përket sportit këtyre javëve të fundit në Shqipëri dhe jo vetëm, por fillimisht ne do të diskutojmë rreth shortit të botërorit të Rusi 2018, ku Shqipëria bën pjesë në grupin G së bashku me Spanjën, Italinë, Liechtensteinin, Maqedoninë dhe Izraelin. Më pas do të prekim edhe dy skuadrat shqiptare të cilat vazhdojnë aventurën e tyre në Europa dhe Champions League, siç është Skënderbeu dhe skuadra e Kuksit, ndërsa më pas do t'i bëjmë rezume të përgjithshme përgatitjeve të skuadrës së Teutës për gjatë këtyre ditëve në Baskot, Bullgarisë dhe në pjesën e fundit të emisionit tonë do të bëjmë gjithashtu një rezume të përgjithshme sa i përket merkatos verore të skuadrës të 10 skuadrave të superiores. Dhe për të diskutuar mbi këto tema dhe të tjera tema gjatë kësaj bisede në studio, u kam të ftuar specialistin e futbollit dhe trajnerin përgatitjes fizike njëkohësisht, është Adrian Dedja, i cili është dhe specialist të futbollit njëkohësisht dhe me titullin e profesor. Adrian, mirëmbrëma dhe mirëseardhje në studio sot. Mirëmbrëma. Le ta fillojmë me shortin për botërorin në Rusi 2018. Shqipëria, siç kurse përmenda edhe pak parë lançova në fillim të hapjes së emisionit, të bën pjesë në grupin G së bashku me Spanjën, Liechtensteinin, Maqedoninë, Izraelin dhe Italinë, që është skuadra të cilën e prisnim prej shumë e shumë kohësh për të përpallu njërë në evenimentet të tila dhe më në fund duke sigur andra u realizua. Atëherë, Lori, më dëgjo, një moment historik për ekipin tonë kombëtar, për vjushmërinë e një rrugë të gjatë, një rrugëtimi të gjatë, do më dhënë kam përshtypjen të palollshëm në këto vitet, pak të 20 vitet e fundit. Ndrimet të trenerave, do më thënë ndrimet të lojtarve, prurje të reja, ndrimi një skuadre, nga një brez, do më thënë që paka shumë, do më thënë jemi mësuar të shohim nëpër ekrane, sportistësh cilët krijuan një lloj elite, një lloj emri, rinovimi i gjithë strukturave të ekipit kombëtar, duke filluar që nga ato të grup moshave, e deri tek ekipi i parë, siç është rasti konkret që po drejtohemi me një trajner italian, një mentalitet jo pa qëllim dola ke trajner italian. Dhe dojsh atë thosha që do më gjendemi një pozit që normalisht është goxha e shëndosh dhe ja ku jemi sot për balë një faktit cilit ne arim të kalojmë do më në këtë fazë grupesh dhe kemi një përballje me skuadrat më elitë, të paktën flas për jo që nuk kemi pasur, domethënë ballafaqime me Gjermaninë, me përballje me Anglinë, me skuadra shumë të rëndësishme, me Francën gjithashtu, por absolutisht po, por një moment i tillë duhet i gëzohemi këtij fakti apo këtij momenti që jemi tani. Ne ke fjalën për vazot, sepse po vazot dhe mendoj që domethënë është momenti më i bukur dhe është një moment që pse mos të tregojmë dhe potencialin ton, të ekipit ton, të grumullimit apo afrimit të lojtarëve, kontingjentit që është bazë, me të tillë skuadra. E prisni ju që në grupin ton të na binte Spanja dhe Italia njëkohësisht, sepse ne prisim që të kishim një grup, një short disi më të lehtë për botërorin e Rusisë, eliminatorit e botërorit të Rusisë 2018. Shiko, shorti tash është një fakt dhe nuk mund ta kthejmë dot mbrapsht. Por kam përshtypjen që domethënë do të përballemi me këtë bile, madje duhet të jemi të gëzuar që kemi këto skuadra. Sigurisht, në një farë mënyre për nivelin, jo, të lutem kupto, për nivelin e ekipit që kemi aktualisht, duhet të jemi të kënaqur me këtë lloj grupi që kemi. Sepse kam përshtypjen mund të përballemi shumë denjësisht dhe rezultatet un kam besim gjithmonë dhe mendoj që janë të pritshme. Italia, Conte kishe deklaruar që dy skuadrat më të rrezikshme të grupit G, që bën pjesë Italia, Shqipëria, Spanja, Liechtensteini, Maqedonia dhe Izraeli, ai i referohej Spanjës dhe ekipit shqiptar. Patyshim. Do shta kjo edhe për shkak të asaj miqësore në Genova, të fituar minimalisht në italian në minutat e fundit me rezultat 1-0. Patyshim, miqësoria në Genova, përballja me Francën miqësore, domethënë janë të teste, janë tregues për të cilat çdo skuadër e qartë deri tani zoti dhe apo e qartë çdo skuadër apo çdo trajner, domethënë kur analizon ndeshjen që ka të radhës përball, normalisht i referohet dhe takimeve të luetura.
Në rastin konkret e kam dhënë miqësorët që normalisht janë një tregus goxha i mirë. Patjetër, patjetër. Dhe përgatitja kam përshtypjen do jetë edhe më e lartë, vlerësimi do jetë edhe më maksimal, qoftë në raport me kundërshtarët tan, apo ato me njëri tjetrin, do të thonë kam përshtypjen do jetë një sfidë shumë e madhe, i garë shumë e fortë për të përmbushur objektivat çdo skuadër. Që të cilat unë mendoj që do të jenë goxha të forta ndeshjet, sidomos për ballet direkte. Në rast konkret me Italinë që mendoj do jetë goxha një sfidë shumë e bukur, do një ndeshje shumë e madhe dhe që kam përshtypjen cila pritet prej kohësh nga sportistët shqiptarë. Vet, jo, shikoj, po ti referohemi edhe historikut, vet po pojton afër njëri tjetrit, domethënë apo emigrimi i shqiptarëve që janë pothuajse një pjesë e kolektivshme që janë në ndodhen apo jetojnë punojnë në Itali, mendoj që do të përbëjnë një event shumë të madh, më shumë se një ndeshje futbolli. Shqipëria në këtë rast do të ketë fatin e saj të madh që edhe në ndeshjen e transfertës në Itali nuk e dimë ende se nuk është përcaktuar ende se në cilin stadium do të zhvillohet ndeshja mes Italisë dhe Shqipërisë, por gjithsesi e sigurt është që stadiumi do të mbushet me publik shqiptar apo jo. Absolutisht. E njëta gjë ndodhi edhe pak muaj më parë në kjo është pjesë është e përmenda, domethënë më lart janë shfaqje që domethënë lënë mbresa dhe domethënë ruajnë gjithmonë atë traditën e bukur të futbollit, domethënë të shikuar, të paktën me syun e spektatorit apo me syun atë tifoz që ndjek nga shkallët e stadionit. Por ajo që na intereson ne është domethënë rreshtimi i skuadrës, mënyra se do të përballen, mënyra se si do ta kërkojnë fitoren dhe strategjia domethënë përgatitja e një plani domethënë për të arritur ke fitoria. Në rastin konkret duhet të flasim për ekipin tonë kombëtar. Pa përsa i përket një përballje me Spanjën, kjo një përballje shumë. Spanja gjatë 10 viteve të fundit bën ligjin në botë përsa i përket futbollit, me dy kampionate europiane dhe një botëror të marë rallazi. E qartë, do bëtën Spanjën, unë do të klasifikoj dhe afusja tek futbolli bukur modern. I shpejt, do të përballoj të kombëtare shqiptare futbollin spanjoll të shpejt, furinë e kuqe. Me kontingentin e lojtarëve që kemi, mendoj me mesatarën e moshës, normalisht do të përballemi si të barabartë. Po pjesa tjetër. Domthonë për te emrave të mëdhej që domthonë përbëjnë sot ekipin e Spanjës, domthonë që normalisht kanë një traditë më të madhe në futboll, po një emër më të madh dhe luajnë një kampionat shumë më të fortë se sa domthonë një pjesë e mirë e tarëve të kampionatit ton, të cilët përfaqësojnë ekipin kombëtar. Më pas Spanjës dhe Italisë ne përballemi me Liechtensteinin, Maqedoninë dhe skuadrën e Izraelit, pra tre skuadra të cilat aktualisht ne të gjithë shqiptarët i konsiderojmë poshtë vetes. Por në atë që po tregon futbolli vitet e fundit, të gjitha skuadrat janë pak a shumë në njëjtin nivel dhe janë shumë të rrezikshme. Më dëgjoj me vëmendje, po të marr Maqedoninë. Normalisht e kemi edhe më afër dhe është një shembull direkt që goxha i mirë. Të gjithë përballjet që ne kemi me ekipin Maqedonas, ne mos gaboj kemi të jo të mira, rezultate jo të mira. Nuk janë rezultate të kënaqshme, le të them. Absolutisht, dhe un po të marr një fakt. Lojtarët e Maqedonisë janë të gjithë lojtarë që luajnë brenda kampionatit vendas. Që po ta krahasoj me kampionatin ton, mendoj që nuk është një hap më të madh, apo kanë një revolucion më të madh, apo kanë një pritshmëri më të madhe, apo do të thonë tregon një faktor zhvillimi të lojës moderne të futbollit. Por me gjitha ta vitet e fundit janë paraqitur shumë mirë si ekip kombëtare. Absolutisht, jo më kota thash, jo pa qëllim, ne përballet i kemi direkt me ekipin Maqedonisë, i kemi jo të mira. Jo të mira. Do më thonë, është një moment, do më thonë që duhet më shumë se vlerësuar. Është një moment që nëse do referohemi Italisë, emrave të mëlej, apo futbollit të bukur, apo Spanjës, që përmendëm më lartë, Maqedonia, domethënë, nuk është më pak për të nervësuar. Nuk është për të nervësuar, po jo. Absolutisht, domethënë kam, domun mendoj që rreziku më i madh mund të jetë ke ekipet e dyta. Në fakt ne këtë kemi treguar shpesh gjatë edicioneve të fundit nëpër kualifikimet e skuadrës tonë kombëtare të futbollit me skuadrat e dobta ne kemi patur shumë probleme apo. Vështirësi nga vet pozitat dhe vlerësimi i kundërshtarit. Sepse presupozohet luajmë një skuadër poshtë vetes, ata vinë me një mobilizim më të madh, vinë me një dëshirë më të madhe dhe nuk duhet të diskutohet. Liechtensteini dhe Izraeli janë dy skuadra të cilat nuk janë në ditë të paktën Izraeli që ka qenë një skuadër deri diku, një skuadër relativisht e fortë, nuk është në ditë sa më të mirë. Nuk është në kohën e vet më të mirë. Dorsa Liechtensteini skuadra dyshek për çdo skuadër që të bëjë golavarazh. E qartë, do të thonë bile zonë të thosha për të evidentuar lojtarët e ekipit kombëtar, mund të jenë skuadra të tilla, do të thonë që mund të lakohet emri, do të thonë për mirë, mund të rritet, do të thonë Debjazi do ketë mundësi për të grumbulluar lojtarët dhe për të provuar gjatë këtyre. E qartë, por faktori rreziku është gjithmonë prezant.
Dhe domethën mobilizimi i skuadrës, domethën dëshira e skuadrës është gjithmonë që sado e mirë për ta fituar një ndeshje lehtësisht, por dhe vlerësimi domethën duhet maksimal për të pasur një ecuri sa më pozitive. Me pak fjalë, ky shoh. Por të renditur në piacën në elitën e futbollit në këtë grup, në grupin G, që ne edhe neve bëjmë pjesë, do të kualifikohen dy skuadra. Njëra kualifikohet drejt për drejt, ndërsa skuadra tjetër kualifikohet me anë të play-offit. E qartë. Si e shikoni, është arritshme që skuadra kombëtare e futbollit, skuadra shqiptare kombëtare e futbollit të presi një bilet për në Rusi? Shiko, me grupin që kemi aktualisht lojtarëve të ekipit kombëtar, me ndeshjet apo shfaqjet e kontër Rusisë, sepse duhet Do të ka treguar, domthonë shfaqje goxha të bukura me rritjen e cilësisë apo rritjen e prurjeve, domthonë të lojtarëve të ekipit kombëtar, me angazhimin e tyre në kampionate, domthonë elitë siç janë në Europë, domthonë normalisht, e mendoj shumë afër të qenit vendit parë apo vendit dytë, në mos vendit parë, vendit dytë. Një besim të tepruar madje, domthonë mendoj që me pak kujdes, me pak vëmendje, me një mirë organizim apo mirë menaxhim të gjithë. Po në këtë përfundim zoti Dedek i dalë edhe në bazë të rezultateve të arritura deri më tani nga ana e kombëtarëve. Absolutisht, ajo është tregusi, pika referimit është kjo. Është qartë. Do të ishte tregus goxha i mirë dhe mendoj që do të thonë me pak besim, do të thonë me pak kujdes, pse mos themi edhe ne. Dhe për ta lakuar çiksit si çështje, skuadra kombëtare është një arritje e jashtëzakonshme, ka hyrë në historinë e saj, ka thyer rekordin duke u rreshtuar mes 36 skuadrave më të mira të botës. Një arritje e jashtëzakonshme për ekipin tonë kombëtar. Asnjëherë tjetër nuk ka qenë në të njëjtat nivele. Jo më lart e përmenda, domethënë ecuria këtyre viteve, domethënë kërkimi gjithmonë i më të mirës, afrimi lojtarëve, domethënë mirë funksionimi i gjithë hallkave të Federatës Shqiptare të Futbollit, mirë menaxhimi i emrave apo i lojtarëve që sot luajnë kampionatet më të mira të Evropës. Mirë seleksionimi i lojtarëve, arritja domethënë ngritja e një stafi të përkushtuar, domethënë për ta çuar përpara ekipin kombëtar, domethënë nuk presupozohet që më parë nuk ka qenë kjo dëshirë, nuk ka ekzistuar, por vjen një moment që me kalimin e kohëve, me konsolidimin e gjithë hallkave të këtij zinxhiri, me arritjen e rritjen e treguesve, domethënë fizik, me rritjen e treguesve, domethënë tekniko-taktik apo të rritjes cilësisë lojtarëve, të prurjes lojtarëve, domethënë është rritur goxha pjaca, është kryer një lloj standardi që është ky ku është sot ekipi kombëtar. Pra është kryer edhe një fryme, është rritur, domthonë është rritur, është krijuar dhe normalisht mendoj që do të ruhet për një kohë të gjatë ekipin kombëtar. Kota fundit skuadra kombëtare jo vetëm që nuk mendon për të mbajtur një rezultat parazim, të cilit i referohen një pike, por jo, kërkon një ndeshje qoftë brenda, qoftë në transfer, skuadra kombëtare kërkon rezultat pozitiv, pastaj se merr është një çështje që i gjerët 90 minutit, po problemi është që ideja është që për të shku, për të marrë 3 pikë, ku do qofshin ata? E qartë, gjykoj Lori që ke lojtarë që të do ta përmbledhja këtë pyetje që ju do më drejtuat, kemi lojtarë në rast konkret që na përgjigjen për 90 minuta. Pra, nëse përpara u diskutonte nxjerrja e një ndeshje, sot në këtë stat ku jemi, mendoj që lojtarët që janë pjesë e ekipit kombëtar arrin të nxjerrin shumë mirë 90 minuta dhe të përballen si të barabart me çdo kundërshtar, qoftë në fillimin e ndeshjes apo në fundin e ndeshjes. Janë lojtarë që po luajnë tashmë në për skuadra elitare të Europës, absolutisht po. Shkëlqen Gashin apo Abrashin apo lojtarë të tjerë, kanë Granitxhaka, lojtarë të shumë. Cilësitë fiziko-atletike janë në nivele më të mira, më të kënaqshme, të cilat nëpërmjet këtyre treguesve ata i shfaqin formën e tyre fizike, manifestojnë shumë bukur një futboll modern, i cili i përgjigjet kohës. E qartë, zoti Dede, por... Sepse të lutem, më dëgjo, është gjithmonë ky problem. Sa i përgjigjemi sot futbollit modern? Sa i përgjigjemi ne me që se ungritë si qështë? Kjo është një, bravo, do në kjo është një pytje me vënd, ma dje do të thoja, dhe rritja e këtyre treguesve fizik, sepse nëse deri dje, shikonim një ndeshje të çfar do lloj kampionati, dhe arrinë të bëni një krahasim me futbolistët tanë, u duke, kishim të bëshim me një ripërsëritje. Flas nga mënyra e vrapimit. Po, e qartë. Po të shikojmë sot, kemi një tregus fizik shumë të lartë. Pra, domthonë, loje shpejt me topin. Këtë po e shohim dhe në fushat tona këtu. Ekipi kombëtare ka realizuar këtë. Kjo është ajo, domthonë, që dhe duhet treguar, domthonë, duhet të përgëzuar trajneri ekipit kombëtar dhe Biasi. Këtë ka arritur, domthonë.
Nëse deri dje, bravo, do kjo është gjithë si të përballojmë, si të menaxhojmë dhe si drejtojmë një ndeshje nga minuta para minutën e fundit. Duke përgjigjur, domthonë nuk mund të marrim dot shumë më konkret sepse janë skuadra të ndryshme, janë kundërshtar të ndryshëm. Në bazë të çdo skuadre rreshtohet edhe ekipi. Por të marr domthonë përgatitjen fizike drejtarit. Kjo është ajo që sot bën diferencën. Përgatitja fizike, apo se kemi ardhur një kohë tjetër ndryshe nga talentet e mëparshme tash më bëhet fjalë. Absolutisht, po ti përgjimi një loje, flas po të marr një shembull, domthonë presupozohet ekipi i Brazilit. Normalisht një lojtar mund të nxjerrë një ndeshje nga cilësitë e tij fizike. Por sot grupi që ndërton trajneri ekipit ton kombëtar, në raport me shpejtësinë, shkallësinë, në raport me topin, apo presupozohet me kundërshtarin, bën arrin të përballet shumë mirë. Atë e mësuam edhe në botrojën e fundit ku teknika nuk është se po bën më atë mrekullinë vetë. Absolutisht. Brazili u shkatërrua nga Gjermania taktike me ato. Absolutisht, domthon e nxorri jashtë loje. Kjo është ajo që ne po arrim sot. Po arrit të bëj të Bjazi dhe stafi i tij teknik apo. Është qartë, pra nuk mund të menaxhojmë dot apo të diskutojmë aftësitë e një lojtari që mund të bëjë diferencën. Mund të jetë shumë i mirë, mund të na shërbejë shumë gjithë skuadrës, por ndërtimi i grupit për një strategji të caktuar ja ku është rezultati sot. Përpara se të shkojmë në Rusi në eliminatorët e Rusisë, skuadra shqiptare ka nisur tashmë një rrugtim dhe ndodhet pikërisht në stacionin e qendrës. Por është edhe një pjesë tjetër për të kaluar atje ku të gjithë shqiptarë presin për të shkuar në Francë në verën e ardhshme. Ndërkohë që skuadra shqiptare ka ende 4 ndeshje të tjera për të zhvilluar, ka një përballje në Danimark në shtator, mbas disa ditësh në Tiranë kundra Portugalisë, gjithashtu në Shkodër, më pas me Serbinë dhe ndeshjen e fundit e kemi pikërisht në Armeni. Si e shikon këtë rrugtim? Deri në këtë moment e kemi mbledhur maksimumin e pikëve përveç se një rezultati përveç se barazimit arritur në Elbasan Arena përballë Danimarkës. Mendoj që kemi lënë vetëm 2 pikë. Rrugtimi don nga 12 të mundshme. Rezultati është i suksesshëm, konsiderohet i kënaqshëm. Për momentin do t'i gëzojmë këtë rezultati, vlen për t'u theksu, por mendoj që rrugtimi deri në fund do të ka të papriturat e veta, ka specifikën e vet, ka vështirësinë e vet. Patjetër. Dhe mendoj që nuk do të jetë i lehtë deri në fund. Presupozohet në Danimark mendoj në shtator mos ka bëjësh ndeshja. Po, qartë, 4 shtator. Mendoj një sfidë konsiderohet e vështirë. Shumë e vështirë është. Presupozohet danesët, por besimi është se mund të marrim edhe i 3 pikësh në Kopenhagen. Absolutisht po, biles ma djemë dhe ndjek nga afër ndeshin dhe dënë për faktin sepse jam optimist me mendimin që dënë mendoj që mund të arrim rezultat pozitiv, por futbolit danesve dënë përgatitja fizike, presupozohet shtatë lartë, lojtarë dënë që dënë të fuqishëm, luftën në ajër kryesisht, ngelet për të pa deri në atë moment. Përse përket ndeshjes me Serbin presupozohet e fort, por ana psikologjike do të ndikoj pozitivisht në ekipin tonë kombëtar. Presupozohet vim nga pikë të fituara, pavarësisht mënyrën se si u morën tavolinë, kuptohet. Po, më shumë se sa Serbisë na takonin ato pikë, kështu që le të quajmë pikë. Nga kjo studie kemi diskutuar, biles madje un kam qenë pro pikëve dhe ja ku jemi sot me 3 pikët në tmara. Por mendoj që do jemi lartë përsa i përket anës psikologjike. Dhe do të mendoja më tepër një ndeshje që don menaxhim për të qenë larg incidenteve sesa një ndeshje për të don mendimi im e konsiderohet të fituar. Ndeshje me Serbinë? Absolutisht po. Këtu brenda. Mendoj që ana psikologjike është një faktor përcaktues në këtë ndeshje. Më pas presim Portugalin dhe udhtojmë për ndeshjen e fundit drejt Armenisë. Armenia dhe Serbia kujtoi zoti Dedja që kanë dalë jashtë gare. Absolutisht, por kundërshtari presupozohet në çfarëdo lloj forme, në një tjetër apo në tjetrën, mendohet që do të përballet. Nuk është fakt, sepse po të ndërpret, nuk do të thotë që janë eliminuar nga gara dhe s'kan më objektiva dhe nuk do të luajnë futboll. Absolutisht, madje do vinë domethënë me situata më të më rrezikshme. Absolutisht me ide të qarta, domethënë me pse jo dhe me promovim lojtarësh, absolutisht po, por që mendoj që promovimi lojtarëve gjithmonë tregon një progres për sa i përket skuadrave apo nga eksperjenca që kemi domthonë gjithë këto vite, domthonë gjithmonë lojtarët e ri tentojnë të punojnë për të kapur një vend ekipin kombëtar, për të ofruar ekipin kombëtar dhe do tentojnë edhe ato të çnojnë, ta firmojnë apo të kërkojnë rezultat pozitiv.
Pra është ana tjetër e medaljes. Sigurisht, sigurisht. Nuk e di më Jo, atë është qartë, qartë. E konceptuar, perceptuar shumë mirë atë që sa po përmendët, por tashmë Shqipëria është në vendin e tretë për shkak se është luajtur ndeshja e parë me Danimarkën dhe skuadra daneze ka arritur të shënojë gol në fushën tonë dhe për këtë fakt UEFA ka bërë të mundur që Shqipëria të jetë në vendin e tretë, ndonëse me pikë të barabarta dhe me një golavarazh shumë herë më të mirë se Danimarka, e cila ndodhet në vendin e dytë. Po shkak, sikurse përmendash, goli dhe ndeshja e parë e zhvilluar në Elbasan Arena. Tashi në luftën është fakt që kemi një luftë treshe. E qartë, përballet me Portugali, Danimarkë dhe Serbi, këto tre skuadra do të përpiqen të gjejnë dy vende për të kualifikuar direkt, ndërsa skuadra e tretë prej këtyre tre skuadrave do të përballet në play-off. Por ne duhet të evitojmë sa të mundim këtë pjesën e play-offit për t'ia ngarkuar Portugalisë apo Danimarkë. Sa të mundur e shikojnë që ne mos të kualifikohemi me anë të play-offit në Francë, sepse aktualisht ne pavarësisht gjithçka edhe matematikisht në një farë mënyre kemi arritur play-offin. E qartë. Dhe është një arritje shumë e madhe për kombëtarën shqiptare të futbollit kjo. E përmendëm është maksimumi i mundshëm gjithë këtyre viteve, por mendoj që besoj që do ta evitojmë play-offin. Ka specifikën e vet, ka vështirësinë e vet, por kjo strategji thashë që e mirë ndërtuar nga ekipi kombëtar, nga staf futbollistësh. Por ti bën një analizë edhe më të thellë, sepse e di që do dilni në pika shumë të thella të kësaj analize, do doja të theksoja edhe faktin që Portugalia dhe Danimarka kanë në ndeshje më shumë se sa ne. Ne kemi 4 ndeshje për të zhvilluar, ata kanë dhe në 3, qoftë Portugalia, qoftë Danimarka. Kjo është ai komponent cili unë mendoj dhe besoj që nuk do të shkojmë në play-off. Sepse me pak mirë menaxhim të ndeshjeve, me pak kujdes, me pak, domethënë, takt, domethënë, për të arritur këtë një rezultat pozitiv, qoftë dhe në Danimarkë, e cila kam përshtypjen do jetë përcaktuese dhe vendimtare për këtë kompeticion, por mendoj që, domethënë, e shoh të larg play-offit ekipit tonë kombëtar. Domethënë, mendoj dhe domethënë kam përshtypjen që nuk do të dalë ndryshe. Nuk do të dalë ndryshe, ti ju mendoni se ne do të kualifikohemi së bashku me një nga ekipeve të tjera, ndërsa Danimarka ose Portugalia. Mendoj që do të kenë një përballje play-offi. Një përballje play-offi. Por si mund të janë, domethënë, është dëshira e madhe e të gjithë, domthonë, bashkëkombëve shqiptar në mes, domthonë për te anës personale, ku jetojnë dhe punojnë. Dhe gjykoj që domthonë do ta kalojmë me shumë, domthonë me pak kujdes, po me shumë lehtësi këtë pjesë. Zoti Deda, kë konsideroni sfidën më të vështirë nga katër përballjet që unë ju përmenda? Serbin, Armenin, Portugalin apo Danimarkën, dy prej të cilave Portugalin dhe Serbini presin në Shqipëri. Për të qenë i sinqert, Danimarkën. Më krijon atë përshtypjen ose më mirë më ka krijuar gjithmonë atë përshtypjen nga përballjet që kemi, nuk i kemi të mira faktikisht me danezët. Dhe mendoj që do të dy përballjet në Shqipëri me pak kujdes, domethënë pavarësisht anës tifozërisë apo anës, domethënë, pozitive që don kemi krahun apo mbështetjen në territorin ton, aty në Danimark mendoj që don disi ka përshtypje se tifozëria nuk do ta lër vetëm kombëtarin, ju edhe vetë absolutisht do jem vetë pjesë e juve. Po e kam prenotuar dhe mendoj që do të jem pjesë atje patjetër, por në përballjet me Serbin, thash, domethënë, mendoj që formale, pavarësisht dëshirës të madhe apo promovim lojtarëve apo egos, ambicies të cilët ata shfaqin për të marrë pikë në Shqipëri, mendoj që do të kalojmë me sukses. Ndeshja do të luhet në Shkodër, në një stadium të ri. Shpresojmë që të inaugurohet stadiumi i Shkodrës, është bërë një investim goxha i madh, goxha i mirë. Do të shërbejë në radhë parë futbolli shqiptar, domethënë, ekipit kombëtar absolutisht po, pavarësisht se ato janë në ndeshje të datat caktuara, në kohë caktuara, por ekipi, domethënë, kampionati shqiptar ka përshtypjen që do jetë një plus shumë i madh, do jetë një provim shumë i mirë i gjithë sportistëve për të luajtur në terrene të tilla, në ambiente të tilla bashkohore. Ai përballja me kjo, më fal, kjo vlen ndërtimi i fushave apo i stadiumeve, shembulli që morëm më lart për arritjet e ekipit kombëtar, domthonë është gjithta kjo e qartë, e qartë, e qartë dhe të çon në këtë tregus.
duke pasur fushat mira, duke ndërtuar, duke punuar, duke investuar në infrastrukturë e qartë, arrim sot që të kemi domthonë këtë produkt lojtarësh. Dhe nëse në këto të ardhura që normalisht mund të marrim nga nuk e di pse kanë përshtypje që një pjesë e mirë kombëtare si janë rritur edhe janë rritur jashtë, janë formuar jashtë si futbollist zoti Dedia. Sado por elementi shqiptar, edhe elementi shqiptar nuk është i pakët. Pa ato të pakët që janë, ato të shërben. Ato që janë shumë bukur të shërben. Të kenë kushte të mira për të stërvitur, kushte të mira për të luajtur në derbit e kampionatit shqiptar për të evidentuar dhe duke u rritur niveli i futbollit, domthonë duke u rritur piazza absolutisht rritet prurit në shkallën e stadiumit. Rritet prurit në shkallën e stadiumit dhe domthonë kalojmë në një menaxhim shumë të mirë të gjithë këtyre të ardhurave. E gjitha kjo investohet në futboll. Pse mos ndodh? Është qartë. Siç mund të kemi shumë vende, domethënë për tek ufirin shqiptar, cilat bën investime në. Po thuaj se të gjitha vendet e rajonit janë 2-3 hapa para. Absolutisht. Po, kriteri numër 1 janë fusha terrene sportive. Të cilat këtu, domethënë absolutisht që po ka ardhur momenti që të investohet dhe mendoj që nuk është për të ardhur keq zoti Dedia që skuadra shqiptare e futbollit është duke prej një bilet për një kompeticion shumë të rëndësishëm si që është një Europian, pra përmarim shumë dhe konkret jo, Francë. Jo, do të mendoja këtë, kemi shkuke sporteli për të prek. Dhe mos kemi një stadium me parametra bashkohore. A i Elbasan nuk është stadium emergjente, por nuk është stadium me përmasa dhe me... Përse për këtë prejës biletës, unë do të thëja këtë, kemi shkuar për të prej biletën, pas të kemi marrë akoma, jemi ke sporteli. Pa të pak kemi arritur në maj, jemi në pjero. Jemi ke sporteli, po për të prej biletën, e qartë. Përse për këtë stadiumit e Elbasanit, mendoj që... Jo, a i takon kësaj kontare, kaj të mrekullushme, që po në ambush me gzim, ndeshe pas ndeshe, me curinë e saj, të shkëllqyër, të ketë një stadium të saj, një shpit të saj, për të qënë. E qartë, kjo ishe pyetja konkrete. Investimet, e kuptova, investimet ishin njëra pas tjetrës, ose janë njëra pas tjetrës, hapës hapi, mbaroj stadiumi Elbasanit, po fillon, po mbaron stadiumi i Shkodrës, dhe pse jo mas stadiumi i Shkodrës, shpresoj që kush na ndjon në këto momente, nuk e di kush e ka radhën mas Shkodrës për të rindërtuar. Flitet që do të ndërtohet stadiumi kombëtar që Malstafa, dhe kjo shkon në vazhdën e domethënë prurjeve, domethënë u ndërtua stadiumi i Elbasanit, po ndërtohet i Shkodrës me një kapacitet më të madh. Presupozohet i Tiranës që Malstafa me një kapacitet më të madh. Pra duke ardhur 7 deri në 35. Po duke ardhur sepse domethënë presupozohet një ndeshje të ekipit kombëtar ndjekin shqiptarët të gjithë trevave të Shqipërisë. Nuk është nevoja që ne të paguajmë 100 apo 200 mijë lekë për gjetur një vend stadium shumë të vogël me 8000 apo 9000. Kjo është një tjetër problem këtu për tifozërin shqiptar. Parashtisë disa i kanë kushtet për ta ndjekur kombëtarin, disa të tjerë nuk e kanë kushtet. Dhe me pak lekë, me një stadium të madh mund ta ndjeki të gjithë. Shiko, dhe tifozëria është më e zjarrt, më shumë të numër. Kjo puna nuk është kjo, sepse patëm një problem në ndeshjen me Danimarkën e Elbasan, zoti Dedia, ku skuadra shqiptare filloi shumë mirë ndeshjen, në atë ndeshje inauguroi stadiumi i Elbasanit, Elbasan Arena pra, por biletat ishin prerë të gjithë nga zyrtarët. Zyrtarët nuk janë tifoz të ekipit të kombëtar. Në atë gratë që sikur mund të jenë ultra si të cilët e mbështesin dhe japin një tjetër shtysë ekipit kombëtar, qoftë edhe në momente të mira të tij në fushën e lojës, qoftë edhe në momente të këqija. Më kuptoni dhe kjo që një minus për ekipin kombëtar nuk e ndihmoi si duhet tifozëria në ndeshje me Danimarkën. Shiko, atë ndeshje mua më gëzon fakti dhe të gjithë do ta gëzoj fakti që ekipi kombëtar domethënë ndiqet nga shumë tifoz, nga mira tifoz, pavarësisht se ishin 8000, shkallë stadiumit të mbushën plot, domethënë me njerëz zyrtar apo jo zyrtar, domethënë është fakt që ato shkallë mbushën plot. Mbushën pas atë sa u bë tifozlik, kjo është ideja. Mendoj që është një tregus shumë i mirë, është një test shumë i mirë për drejtuesit të gjithë instancave, të institucioneve ligjzbatuese në Shqipëri, për të qenë më të vëmendshëm për të realizuar vepra edhe më të mëdha për të shërbyer gjithë këtyre sportdashëve apo dashamirësve të ekipit tonë kombëtar. Sepse janë të shumtë apo janë të shumtë ata që kërkojnë ta shohin një kombëtar në stadium. Presupozohet rreth 8000 cilët mbushën stadiumin e Elbasanit të vinë vetëm nga trevat shqiptare. Sigurisht. Don shqiptar, por që banojnë në Maqedoni apo në
Kosovë, e cila është janë edhe dy tifozërit më të zjarrta është ajo Ajka e futbollit. Ja pintonin ekipit kombëtar, domethënë kjo ishte ajo ideja që nuk patën këta njerëz nuk patën mundësi që të ishin në stadium me Danimarkën, sepse ishin prenotuar biletat dhe ishin prenotuar nga zyrtarët, të cilët përveç Eduard Trokasi nuk mund ta mbështesin më tepër ekipin. E qartë, na vetë karakteri i tyre zyrtar. Por mendoj që reflektimi ishte i shpejtë me ndërtimin e fillimin e punimit në Elbasan, mendoj që do vi një moment, Lori, bashk shpresoj që mbas edhe në këtë studio mund të jemi, ku do të kemi impiante moderne dhe gigante për të ndjekur ekipin kombëtar. Brenda territorit shqiptar. Ne do të bëjmë vetëm më të mirën për ekipin kombëtar. Por ecuria e ekipit kombëtar tashmë në Europë apo edhe në Europë, sepse jemi në eliminatorat për Francën 2016, po ndërkohë edhe skuadrat shqiptare të Superligës, të cilat janë në aktivitetet si për tashmë e kanë fjalën këtu për Kuksin në Europa League dhe Skënderbeun, në Champions League kanë bërë paraqitje të shkëlqyera deri në këto momente dhe Kuksi ndodhet në fazën e tretë të play-offit në Europa League, ndërsa Skënderbeun në randin e tretë paralel janë me njëra tjetrën. Janë arritje të jashtëzakonshme për të dyja këto skuadra. Do t'ju bënim një analizë të tërthort të dyja këtyre ekipeve, qoftë ndeshjet e kaluara të Skënderbeut, po dua të prekim edhe pak ndeshjen e ardhshme. Skuadra e Skënderbeut i ka rënë me një tjetër skuadër polake, një skuadër shumë e fortë, e cila eliminoi Ludogoretsin, një prej skuadrave më të mira të Bullgarisë. Por le të prekim ndeshjen e kaluar të Skënderbeut. Fitoi në stadiumin e saj një javë më parë me rezultatin 4-1 dhe u rraf në Irlandën e Veriut me rezultatin 3-2 në lëmitjet e fundit të kohës së rregullt. Shiko, në ndeshje të tilla, përsa i përket rezultatit, ekipet nisen me shënimin e golave në fushën kundërshtare. Për të qenë kjo lloj formule. Kjo është formula do ekzistoj, ka ekzistuar dhe ekzistoj gjatë gjithë kohërave. Në rastin që ne do na arrim të shënojmë në fushën kundërshtare, jemi më të lehtë, më të lirshëm, pavarësisht se ndeshja mund të marrë në favorin ton apo jo. Rëndësishme është që kualifikohet skuadra. Për vetë shkallën e vështirësisë që kanë ndeshjet në kalimin e turneve. Përsa i përket të dy skuadrave, unë mendoj që nuk janë surpriza, janë të pritshme. Le të preki pak Skënderbeun. Po, janë të pritshme. Biles madje ekipi Korçës, siç e kemi thënë, është viti 5 që ngren trofeun në kampionatin shqiptar. Konsolidimi i ekipit në gjithë këto vite, prirurit e ekipit, mirë menaxhimi i skuadrës, mirë funksionimi i hallkave drejtuese, president në raport me stafin drejtues, trajner, drejtor teknik, antrenator i skuadrës apo skuadra ndërsi grupi. Mirë seleksionimi lojtarëve, gjetja, prurja dhe vënja atyre në zbatim të trajnerit përsa i përket detyrave të caktuara apo të kërkuara, të çojnë në një sukses, një pikë të vetme. Dhe nëse ne arrim që me skuadrat tona të bëjmë këtë lloj shembulli që ndjek sot skuadra Skënderbeut, mund të kemi një futboll shumë të zhvilluar. Mund të shkojmë me shumë kënaqësi në shkallët e stadiumit. Do në mendim im kjo është që ekipi Korçës ka rrit të kthej tifozërin në stadiume. Si mund ta kthejmë? Duke zhvilluar loja shumë të bukura. Duke pas një cilësi, duke krijuar një lloj standardi në klub, pra për sopozot, një klub, absolutisht, do në mendim im në këtë moment, ekipi Korçës ka rritur pjatësën e futbolit shqiptar. Ka rrit të krijoj një lloj standardi që duam apo s'duam ne, është në këtë pozicion ku është sot në këtë pozitë, dhe jo më larg se kalimi në këtë ndeshje, në këtë turn, e qartë, arrin të përfitoj shuma të konsiderueshme, rreth 3 milionë gjysë euro, e qartë, dhe nëpërmjet këtyre shumave arrin të ngrejë dhe të rrisi nivelin pjesën e prurjeve të sportistëve. Presupozohet kur një klub funksionon me këto të ardhura dhe këto të ardhura vinë si rrethoj e dalur të kampion Shqipërie, kalimit të turneve, normalisht, duam apo s'duam, arrim të kryojmë një standard shumë të lartë lojtarësh. Dhe nëse ekipi Korçës në këtë moment, apo deri dje, arrim të peshkonte në thojza lojtarë të kampionatit shqiptarë, sot në këtë stat, në këtë kohë që është, shumë bukur mund të kërkoj lojtarë të kampionatit evropian, shumë mirë. Pra nëse ne deri dje ndiqnim në media, apo në televizione, apo në kampionatet ndryshme këtë lojtarë, mund të shikojmë ke ekipi Korçës. Drejt kësajtë... Sa mundësi ka ekipi Skënderbeut që të kaluaj edhe këtë turë të pakten? Shiko, duke ndjekur... Kundërshtari shumë i rrezikshëm. Shiko, nuk e kam parë në stadium, që do në qëfar kemi ndjekur nga mediat, e shkryrë apo vizive, mendoj që duhet të kaluaj këtë turën. Jo, duke i referuar prurjeve që kanë skuadër, formës që gëzojnë sportistët, mos arrojmë që po të afronë sportistë ekipit kombëtar.
Sali i përshëndetur. Amdi Sali arriti në ndeshjen e parë të tregoj që kush është. Bëri diferencën. Bëri diferencën, absolutisht. Në sajt të treguese fizik që ka, në sajt të përgatitjes fizike të lartë, në sajt të stadit që gëzon si sportist, dhe arriti të kontribuojë ke ekipi Korçës. Ashtu sikurse dhe Basha, i cili, fal, Berisha, i cili arriti të rinjë fërma. Ndërlojtarët më të mirë në të dy andeshje. Të dy andeshje dhe, me sa kam lexuar në media, është pre menaxherëve. Po, bëhet ja që të ultoj drejt Gjermanisë për të angazhuar atje me karrierën e tij futbollistike, dhe ndeshjet e fundit janë këto me Skënderbeun, pra eliminatorët. Dhe me njerë, në momenti që Skënderbeu do të eliminohet, që për ne urojmë që të kualifikohet, por dhe në momenti që do arri e curia Skënderbeu në Champions League, dhe në këto momente është edhe ultimi i Berishës me Skënderbeu. Më pas, a i do të agohet se bashkë me Sali. E qartë, unë mendoj që ultimi i Berishës nuk do të ndalet këtu me këtë ndeshje, sepse kam përshtypjen që ekipi do të agaloj këtë turn. Kjo do të një surprizë shumë e madhe për gjithë. Është një event, është një risi për futbollin shqiptar dhe për të marrë shembull. Do të thonë, të tilla ekipe, mendoj, një mendim imi është për ekipin e Korçës, është momenti që duhet të investoj në akademi. Gjatë një bisede që pata me teknikun Josa mëngjesin e sotëm, pra gjatë paradites, ishin në aeroport dhe po nisnin drejt Polonisë, skuadra dhe ai vetë ishin shumë optimist dhe gjithë kontingenti ishte në dispozicion të teknikut Josa dhe me shumë gjasa korçarët po udhtojnë drejt Polonisë për të marrë një rezultat pozitiv. Unë besoj me kontingentin që kanë lojtarëve, ato do arrin të shënojnë gol atje. Dhe kjo do të jetë më rëndësishme atje. Shënimi i golit nuk pres rezultatin pozitiv apo do të thonë fitoren, por shënimi i golit do të jetë shumë i lehtë për ta menaxhuar ndeshjen në Shqipëri. Në Korçë, mbas një jave. Absolutisht po. Ndeshja luhet pikërisht nesër. Absolutisht po, dhe duke gjetur momentin, duke i ruar dhe ekipit Korçës një fitore atje, do më dhënë një rezultat pozitiv apo shënimit golave. Mendoj që është momenti Korçës të investoj në akademi, sepse është investuar goxha në prurje lojtarësh, në klub, por momenti është i duhur për të bërë një investim në akademi, për të rritur breza. Ndërsa skuadra e Kuksit humbi 1-0 në ndeshjen e parë përballë Mladës së Malezi në stadiumin kombëtar Qemal Stafa, një ndeshje e dominuar totalisht ajo e javës së parë, ndeshja e ardhjes, domethënë përballë Mladës në Tiranë. Kuksi luajti një ndeshje të shkëlqyer përgjatë gjithë 90 minutave, por ndoshkua me një gol dhe e humbi atë ndeshje. Ndërkohë që në ndeshjen e kthimit, një javë më pas, pikërisht në Podgoricë, fitoi me rezultate shumë të thellë dhe me golat arriti të kualifikohesh për në turin tjetër. Kundërpërgjigja që Kuksi i dha ekipit në Malnezi, mendoj që është fjala më e mirë për te ja sa që ne mund të themi këtë studio, sepse realisht edhe unë jam i surprizuar nga ajo këthimi asaj ndeshje, nga mënyra se si ata ushtrin fushën e lojës, arrita ta ndjek ndeshjen, dhe për të qeni sinqert, rritarët ishin më shumë se të motivuar, më shumë se të karikuar, për të afituar lojën. Jo për të, do bëdhën për të arriti një rezultat, do bëdhën për të apërmbysur dhe thellë, dhe jo arriti. Të duke kukë si një skuadër shqiptare, apo me ata brazilianët duke si kur kishe ndryshuar që fëtë i marsh më të për letemi? Këtu doja të dilja me afrimin e lojtarëve brazilian, më impresionoj këtë gjahë. Pjesa e sulmit pak në funksionohet në mënyrë më të mirë të mund shmarë. Arritën të bënin një këthim të ndeshjes dhe më pëlqeu zhdërvjellësia dhe shpejtësia lojtarëve që të regonin në fushë. Dhe ata ishi pikërisht brazilianët. E qartë, unë mendoj që gëzonin një formë shumë të mirë fizike dhe afrimi tyre në skuadrë ishte i vlefshëm. Për faktin sepse ju justifikuan dhe me gola. Pra skuadra fitoj me gola. Bërë, realizoj 2 gola, më pas utarohi që dhe goditit 2 të tjera më latë. Bërë i këthimin e ndeshjes që dhe më në intereson të gjithve. Pavarësisht një moment pësimit golit shfaqen një loj dopsije. Një lojë tërheqje, ndoshta naiviteti, le të themi, sepse pa mirë menduar, jo, nuk ishte dakord dhe për atë mënyrë tërheqje të lojës, por fati në fund të tregoj që ata do të ndolën me sukses nga ajo sfidë. E në fakt, Kuksi do të udhtojë drejt Polonisë për të zhvilluar ndeshjen e ardhshme përballë një skuadre polake. Si e shikoni këtë paraqitje të Kuksit në ndeshjen e radhës?
Shiko, me... Dhe që parë do të luat në Qemal Stafa. Po, Qemal Stafa, aty do tjetë i dregus për të parë ecurinë e kësaj ndeshje, apo të kalimit apo të turnit. Le të quajmë raundë këto. Por, unë mendoj që, domthonë, ekipi Kuksit me afrimet që ka bërë, domthonë, me lojtarët brazilian, mendoj që në Tiranë mund ta ketë lehtë, mund ta ketë lehtë, duke aty pasaj do të nisemi dhe do të bëjmë një testim të raundit ku mund të çaloj dhe ku jo ekipi Kuksit. Ndeshja e kthimit mund të bëjë edhe një rikuperim, le të themi. Ndeshja e kthimit, jo, shiko, duhet ta shohim në ndeshjen e parë për të dalë në konkluzion. Ndeshja patkesisht janë 180 minuta, këtu është problemi, sepse dhe parashikimi është shumë i gjatë, e qartë, parashikimi është shumë i madh dhe gjithë suksesi është ke shënimi golave. Shënimi golave. Si do dinë të mbrohen për të mos marr gol? Fakti që luajnë Tiranë ndeshjen e parë i është sik më problem për Kuksa, po i ndihmon disi. Në disfavorësh. Disfavorësh. Mendoj që mund të ishte ndeshja e parë për të arritur të shënuar një gol atje, domethënë për të pasur më qetësi në shtëpinë tonë. E qartë. E kundërta ndortim me Skënderbeun, ka ndeshjen e parë ka jashtë, ka pikërisht në Moldavi. E qartë. Korça vjen nga eksperjenca vjetshme, e cilën e pati goxhat mirë. Shumë dhe nuk mund të bëjmë një krahasim të Korçës me Kuksin, sepse Kuksi është eksperjenca parë që shkon në këtë pikë e dyta, mos gaboj, kurse Korça ka shtrirë pak më të gjatë në këto 5 vite. E cila ka rritë për balet dhe brënda dhe jashtë. Masa mund ta ketë pak më të letë për balin brënda apo jashtë, kurse Kuksi mendoj që konsolidimi është në faza përpunimi e sipër. Ndërsa në Korçë është ka përfunduar konsolidimi, po, është skuadra është gati për gjithë shka. Skuadra është gati për gjithë shka. Skuadra është përqyër me element të jashtë zakonqëm në gjirë në saj. Dhe jam optimist për Korçën. Mendoni se Korça mund ta kalojë këtë turnë? Besoj se po. Po Kuksi? Kuksi ka disi më të vështirë ndeshë. Do t'i vë një pikpytje Kuksit për t'a parë ndeshën e parë. Për t'a parë ndeshën e parë. Pasaj për dalë një konkluzion fix dhe të qartë. E qartë, do t'i deti, e zauruan pjesën e ndërkomtare, tashmë me këto ndeshën ndërkomtare, qoftë të Shqipërisë, po qoftë edhe të ekipeve Shqiptare të Superligës në dy kompeticionet, si që është Champions League, apo si që është edhe Europa League, le të prekim pak tashmë dhe qëfar po ndodhë në merkaton e superiores. Një pjesë e mirë e skuadrave ka bërë largime të shumta, por ka afruar edhe shumë lojtarë, sipas tyre cilësor, sepse kur afrojnë lojtarë bëhet fjalë që të sjellësh në grupin e skuadrës lojtarë cilësor, por si ti janë duku ti unë do t'i përmend pak nga pak një nga një të gjitha skuadrat. Shiko Lori, unë personalisht nuk jam pro i afrimeve apo largimeve në masë lojtarëve nga një skuadër. Patjetër që kjo ndodh rëndom dhe shpesh herë në ekipet e Superligës. Superligës, doon po të vëmë re, doon faqet e medias shkruar, dyndi afrimesh dhe dyndi largimesh. Personalisht nuk jam pro largimeve dhe afrimeve. Jam i parimit për një skuadër për të konsoliduar, për të mirë organizuar qëndrimi sportistëve për një kohë gjatë. Pra marja, domethënë testimi, kuptohet, sepse nuk mund të marrim dot një sportist pa e testuar, sot është koha e testimit, nuk mund të marrim një sportist pa e provuar, presupozohet mund të vinë një sportist një gjendje shumë të mirë, mund të ketë një emër shumë të madh, por e kundërta mund të ketë një emër shumë të madh dhe një gjendje jo të mirë. Mendoj që rikuperimi është një pjesë që i përket marrjes përsëri për stafin drejtues, por ka, domthonë, normalisht testet janë treguesit që afrimin për, domthonë, përgjigjen për afrimin e lojtarit. Domthonë personalisht nuk jam pro i afrimit dhe largimit në masë. Pak gjithë kjo ka ndodhur, sikurse përmenda pak parë. Për të ruajtur një grup cilësor, siç përmendëm më lart rastin e Skënderbeut. Skënderbeu ka afruar vetëm Salim për Champions League. E qartë, dhe pra, ruajtja e një grupi sportistësh, harmonia atyre, domthonë. Jo sa bën një ose dy blerje në sezon. Po, domthonë. Që janë krejt normale apo? Absolutisht normale, domthonë dhe në bazë këtyre blerjeve, domthonë cilësore të goditura ai është kurse. Duke filluar nga Flamurtari, Vllaznia, Teuta, Bylisi, Tërbuni, Laçi, Kuksi, Partizani edhe Tirana kanë larguar gjysmën e skuadrës dhe kanë marrë paq lojtarë të tjerë i kanë sjellë në gjirin e tyre, ndërkohë që duhet një kohë gjatë për të riorganizuar. Shikoj, mund të them mendje. Në këtë moment që flasim aktualisht bashk, ekipet janë në fazë përgatitore. Faza përgatitore kuptohet ka ngarkesat e veta, ka mbi dozat e veta, domethënë presupozohet sportistët të vinë të mbi ngarkuar nga një fazë përgatitore dhe në fillim kampionati, ndeshjet miqësore nuk janë të mjaftueshme. Një traneri apo një skuadre i duhet disa ndeshje për të konsoliduar skuadrën. Më kupton? Për të arritur të e qartë. Dhe
përpos këtyre ngarkesave, përpos këtyre ka dhe afrimin e lojtarëve. Pra, harmonia e grupit është një çështje në vete, shtrirja e skuadrës në fushën e lojës mbas ngarkesave të fazës përgatitore është një komponent në vete që don edhe ajo kohën e vet për të zhvilluar dhe normalisht nuk mund të presim dot një skuadër apo të shikojmë një futboll të bukur apo të shikojmë një ndeshje që mund ta lëmë mbresa në stadium. Do ishte e kundërta, do ishte e kundërta nëse do të kishim një grup lojtarësh të servitur me njëri tjetrin bashkarisht për një kohë të qartë, atëherë mund të shikonim një shfaqje të bukur. Sepse presupozohet ata zhvillojnë një ndeshje të bukur, zhvillojnë një shfaqje për të kënaqur ata spektatorë që kanë stadium. Për të përmbushur detyrimet e skuadrës, të klubit, absolutisht kjo është në vete, por në pjesa tjetër që shkojmë ndjekim skuadrën për këtë shkojmë. Ja t'ju drejtoj një pyetje ju për shembull, për të parë një ndeshje futbolli, përpos anës profesionale, për të marrë të dhënat e lojtarit, ndeshjen, rezultatin këto, keni kënaqësinë të shikoni një shfaqje të bukur? Sigurisht, sigurisht. Këtë dhuron një skuadër që cila ka një harmoni. Që ka një harmoni? Luan një futboll të bukur dhe ruan një traditë në kampionatin shqiptar. Në qartë, qartë. Ajo është drejt, ne ka qenë bukur edhe futbolli më parë sepse luajmë. Është qartë. Do të thonë unë jam partizan i parimit që do sportistët duan mbajtur në skuadër. Duan mbajtur. Duhet dhënë dora. Absolutisht po. Tash i kuptohet, kemi dhe ajo që më bën përshtypje zoti Dede, se po të gjendjes tyre kërkojnë ndjes. Më bën përshtypje fakti që në 10 skuadrat e superiores elementet, talentet 18 apo sepse konsiderohet talentet e konsiderohet 17, 18 deri në 19 vjeç lojtarët. Janë shumë të rrallë dhe me pikatore në të gjitha këto skuadra, në të 10 skuadrat e superiores. Si ka mundësi? Shiko, konkurenca për një vend në skuadër është shumë e lartë. Nuk mund të afro dot një 17 apo 16 apo 18 vjeçar në këtë kohë që jemi sot. Nuk ka përshtypje se nuk i është dhënë dora atyre. Jo, të lutem, më dëgjoj me vëmendje ku dua të dal dhe kush është thelbi i këtij interpretimi timit. Sot në një zonë po referohem qarkut Durrësit, garojnë rreth 800 sportist. Qartë. Apo 1000 sportist. Amator dhe profesionist. Në grup mosha të ndryshme, presupozohet nga 7 deri në 18 vjeç, 19 vjeç. Kur është dhe mosha kulminante për të kaluar në skuadër? E qartë. Ekipi Durrësit aktualisht, përveç ekipit të parë, ka dhe një ekip të dytë. Të dytë. Pra të UTA B, e qartë. Kjo strategji mendoj që është efikase për t'i dhënë një dorë këtyre djemve, të cilët mendohet që kanë atë fazën e dytë të shpërthimit. Pra nuk arrin dot deri në fazën e para të rive apo të rive të evidentohen, e qartë, dhe vjen një moment i dytë i cili domethënë mendoj që është një gjetje e duhur, është një lloj strategjie shumë e mirë kjo për ekipin e Durrësit. Por që mendoj që nuk mund ta kenë skuadrat e tjera. Nuk e di domethënë sa është çështja e akademisë. E qartë, jo, në rrethe nuk mendoj që ekziston, akademi po ka në rrethe, por pjesa e ekipit të dytë mendoj që nuk është shumë e dukshme, nuk është shumë e prekshme. Dhe fakti tjetër, këtë talenti mendoj që mund të aktivizojmë shumë mirë në ekipin e dytë të Durrësit, të UTA B, për t'i dhënë dorën, për t'i dhënë mundësinë, për ta bindur dhe atë në vetvete që atë që ka mund ta japi shumë mirë këtu. Dhe duke i marrë këto vlera të tij, ai duke i shfaqur në fushën e lojës, mund ta afrohet shumë mirë në ekipin e parë. Është një trampolin shumë e mirë kjo. Dhe çka në Durrës mendoj që funksionon. Dhe po ta vesh ekipin e Teutës, për shembull, gjithmonë afron lojtarë të ri. Donë i është dhënë mundësi lojtarëve të ri. Ndryshe, po të marr shembull tash në një qytet tjetër që apo në Tiranë, për shembull, që mund ta ketë shumë të vështirë, shumë konkurrencë shumë e madhe të dalë një talent për të stërvitur. Apo për të luajtur me ekipin e parë. Është qartë, qartë, sepse ai është ekipi i pjatë, duhet ekipet të bëjë merkato, nuk ka kohë për talentet. Është qartë. Talentet mund të rriten diku tjetër dhe pas pikë mund të vinë aty. Dhe shikosh edhe kjo tjetra, në gjithë këto fëmijë që serviten, presupozohet flas nga eksperjenca ime personale, e të qenë trajner fëmish, mirë seleksionimi, domthonë mendoj që është një komponent bazë për të dalë në këtë treg të sotëm që kërkon sot futbolli modern. Pra duke pasur gjithmonë një mirë seleksionim. Kjo është ajo që të çon një talent në ekipin e parë. Pra, nëse këtë talent mund ta lëm të luaj po me moshën e vet, apo po me bashkëmoshatarët e vet, domethënë, në një moment që ai gëzon një formë shumë të mirë dhe bën diferencë me gjithë grupin, mendoj që këtu duhet një dorë për ta çuar diku tjetër. Dhe nëse ai gëzon dhe kemi këtë mbështetje në këtë moment, ai mund të përparojë shumë më lart.
Po, qartë, qartë. Si ju duken ju 10 ekipet me atë mercato që kanë realizuar deri tashi? 10 ekipet e superiore paktën. Shiko, në këtë afrime shoh shumë skuadra që të cilat kanë bërë domthon mercato dhe të fuqishme në vlerë monetare. Me emra të njohur dhe të mëdhenj të futbollit shqiptar, ku mund të përmend Flamurtari është ai mjet ekspozuar, është Flamurtari, domthon arrin të afrojë një lojtar të ekipit kombëtar nga Tirana. Domthon për mendimin tim një gjetje. Tirana arrin të afrojë lojtar të ekipit kombëtar me vlera. Goxha mendoj emra të tjerë Dursi do të thosha domthon që ka afruar lojtar edhe pse mund të kenë qenë pjesë e skuadrës, por që mund të vijnë shumë mirë trajnerit aktual të skuadrës. I cili mendoj Magani. Maganit me një seriozitet për të admiruar, me një përkushtim shumë të madh në punë, mendoj që mund ta menaxhoj grupin dhe ta çojë drejt një objektivi të caktuar. Për të cilin ato e kanë vënë këtë vit. Mendoj që është mirë. Shof ke skuadra e tërbunit një lloj domthon tentimi të afrimit lojtar që gëzojnë një emër në kampionatin shqiptar. Mund të po ti përmes me emra të tërbuni ka afruar Julian Brajen, Gerald Kushën, Ervin Rezën, Endri Lalën, Karapicin, Orges Gavën, Julian Gërgjën dhe Rajovic. Janë lojtarë të cilët kanë qenë të kampionatin shqiptar, të promovuar të emra të dëgjuar të kampionatin shqiptar, të cilët kanë vite mbi supe. Dhe një ekipi i cili na vjen nga një kategori inferiore, mendoj që i duan emra të tillë për të përballur në sfidën e superiores. Sepse është një sfidë shumë e vështirë apo ja. E qartë, mendoj që eksperjenca bën të vetën, bën diferencën dhe në sajt të kësaj eksperiencë, do të drejtues të tërbunit kanë menduar që këtë afrimin e këtyre lojtarëve ta përmbushin këtë mision të suksesshëm për ta mbajtur ekipin kategorinë. Ndërsa Teuta së fundmi ka ofruar Arjan Shetën, ish mbrojtësin e Laçit. E përmenda edhe më lart, një lojtar i njohur kampionat shqiptar, një lojtar i cili ka dhënë kontribut ke ekipit Durrësit dhe mendoj që në mbrojtje është një shtyllë e fortë për t'i dhënë ndihmë qoftë repartit të mbrojtjes, qoftë emrit skuadrës apo stafi drejtues, i cili ka vendosur për ta ofruar. Ndërkohë që edhe dy kosovarët bëhet fjalë për Viktor Kuka dhe Egzon Gashi. I pari është mbrojtës i djath, ndërsa Gashi është një sulmues i midfield, një lojtar shumë i mirë, ka bërë paraqitje të shkëlqyer në ndeshjet miqësore të realizuara në tokën bullgare, ku edhe Teuta po realizon fazën përgatitore. I kam ndjekur, madje kanë arritur të shënojnë dhe gol, domethënë lojtari Gashi. Me thënë drejtën, mendoj që domethënë prurit janë gjithmonë sidomos lojtar të tillë, cilët arrin të bëjnë diferencën skuadër janë me vend. Shpresoj që ti shërbin skuadrës në vjushmërinë e një kampionati gjatë, siç ai Superligës së Shqipërisë. Por duhet për të folur më qartë dhe më mirë, duhet të shkojmë në fushën e lojës gjatë ndeshjeve në vazhdim me fillimin e kompeticionit të ri të futbollit. Si perceptoni këtë kampionat? Superligën e ardhshme, domethënë në raport me Superligën që sapo mbyll. Do të jetë më fort, më i egër si kampionat. Duke marrë parasysh edhe merkatot që ka realizuar skuadrat për kaca 10 ekipet, ë? Në këto vite të fundit po ta vëmë re kampionati sa vjen dhe bëhet më i bukur. Sa vjen dhe bëhet më interesant, më tërheqës. Por ato skuadra mendoj unë që do të bëjnë diferencën, më duhet ta them, ta pranojmë, mendoj që janë skuadrat të cilat po marrin pjesë në Kupën e Evropës. Skënderbeu dhe Kuksi, cilët po bëjnë... Sepse Tirana, Zoti Dedja, ka larguar lojtarë si Elis Bakaj, Debatik Curin, Selemani Nikumanan, është Renaldo Kalari, Ristevskin, Bushic, Renato Ishmeri, Gentian Mushic, ka i të Kuksi, në të gjithë lojtarët e formacionit bazë e larguar. Po, një pjesë formacionit mirë, dhe mendimi im, ndërtimi një formacionit të ri nga e para, do në kohën e vetë për të konsoliduar... Është në drejtimin e shkëlqim Mushës Tirana tashmë. Në drejtimin e Mushës mendoj që don një trajner që e njeh shumë mirë filozofinë e klubit, ndërtimin e klubit, historikun e klubit, por faktori i kohë për të përshtatur atë lojtar sipas ideve dhe planeve që trajneri vetë ka bërë ti apo jo. Është disfavorin e trajnerit. Disfavorin e tij. Ndërkohë që kundërta ndodh me Skënderbeun, ka ndodhur që të vjen me një produkt të gatshëm, të stërvitur, të trajnuar prej kohësh, prej vitesh, të harmonizuar dhe që në fushën e lojës mendoj që do të bëjnë diferencën. Ashtu siç po e bëjnë në kompeticion. Kemi folur Zoti Dedja për kombëtaren, kemi folur për dy skuadrat shqiptare, Skënderbeu dhe Kuksi në evenimentet e tyre në Champions dhe Europa League, kemi folur për merkaton e 10 ekipeve të Superligës për sezonin 2016-2017, 2015-2016, ndërkohë që kemi prekur edhe
pak e curinë të udës dhe ato që do presim. Nëse s'kini diçka tjetër, do të falenderoja për prezencën tuaj në studio dhe ju uroj të gjithë teleshikuesve të Adrianet natën e mirë dhe miru të kofshim të në ardhshme.